Numri i pacientëve në urgjencën e Lezhës është dyfishuar kohët e fundit me mbi 100 persona që paraqiten çdo ditë për të marrë ndihmë mjekësore. Rritja e numrit të pushuesve dhe trafiku i rënduar janë arsyet e shtimit të urgjencave gjatë kësaj periudhe. Përgjegjësi i urgjencës në Spitalin Rajonal të Lezhës, Almir Keli, shpjegon se dominojnë raste të komplikacioneve shëndetësore si pasojë temperaturave të larta, aksidente, traumat e të tjerë. Gjatë sezonit veror kemi rritje të fluksit të frekuentimit të urgjencës për arsye të shtimit të turistave gjatë këtij sezoni. Zakonisht gjatë këtij sezoni kemi rritje të gjendjeve febrile, vjen si pasojë e virozave sinore, e enterovirozave, si edhe kemi edhe rritje të aksidenteve për arsye të fluksit të lëvizjes së frekuentimit të turistave. Si pas Kelit, ambulancat verore kanë ndihmuar për të mos kaluar në vështirësi urgjencën e Lezhës, teksa po punohet me kapacitet të plot. Na kanë ndihmuar shumë qendra verore, e cila është në funksion të plot. Kemi funksionuar në kapacitet plot, besoj se do t'ja dalim deri në fund. Një ndryshim pozitiv është ulja e rasteve të djegjeve nga dielli, pasi në këtë aspekt vjet re rritje e ndërgjegjësimit të qytetarëve që frekuentojnë plazhet.